Mirëmbrëma miq, mirë se vini në programin Familja 7. Në mesin e ngjarjeve të ndryshme që kemi trajtuar në këtë muaj, bën pjesë edhe ngjarja historike e reformacionit protestant. Historiani zviceran Filip Shafe ka quajtur reformacionin protestant si ngjarjen më të madhe në histori, e cila kalon në vend të dytë vetëm nëse krahasohet me vetë lindjen e krishterimit. Sonte do të flasim për lëvizjen protestante tek shqiptarët, figurat shqiptare që u bën pjesë edhe përkrahëse të kësaj lëvizje. Në rastin shqiptar, pjesë e lëvizjes reformuese protestante ishte familja e mirë njohur Qiriazi. Pse reformacioni ishte i vonshëm tek shqiptarët, cili ishte reformatori parë shqiptar? Kur i ka fillesat lëvizja protestante tek shqiptarët, kush ishte Gjerasim Qiriazi? Për këto dhe të tjera do të flasim me të ftuarin ton për sonte doktor John Quanrud, antar i Komitetit Ekzekutiv të Institutit për Studime Shqiptare Protestante, gjithashtu ka kryer edhe studime doktorale pranë Universitetit të Nottinghamit. Mirë se erdhe John. Faleminderit. Kënaqësi për ne të jesh këtë mbrëmje këtu në programin Familja 7, është hera e parë që je këtu. Hera e parë, shu. Ndjusin shtëpinë tënde. Faleminderit. John, kush ishte Gjerasim Qiriazi? A mund ta cilësojmë si reformatorin e parë shqiptar, shumë i referohen edhe si Martin Luteri shqiptar? Gjerasimi ishte një shqiptar protestant, edhe në vitin 1891 ai filloi një punë në Korçë. Ishte i shëguruar nga misionaret amerikanë të cilën ai punoi, edhe është i pari që fillon shërbesat në Shqip, në për kishat shqiptare në Shqipëri. Edhe për këtë arsye mund të quhet reformatori i parë në Shqipëri edhe shqiptar. Po sa e rëndësishme ishte veprimtaria e Gjerasim Qiriazit në kuadër edhe të ndriçimit të popullit të tij nga fjala jetës. Si mund të vlerësohet? Në kohën e Gjerasimit, shumicën e shqiptarët që kanë marrë një edukat të lartë, nuk janë kthyer më në Shqipëri, por kanë vazhduar veprimtarinë e tyre jashtë shtetit, jashtë kufive të Shqipërisë. Kurse Gjerasimi, në atë kohë të vështirë, është kthyer në Shqipëri, për të jetuar edhe për të punuar në mes të popullit të vetë. Edhe kjo është një gjë për mua që është shumë me shumë rëndësi. Ai hapi kishën e parë në gjuhën Shqipe, në Shqipëri, në vitin 1891. Ai jetoj vetëm, ai vdiqë me 35 vjeqë. Po, në një moshë të re. Moshë shumë të re, por në kohën kur ai punoi në Shqipëri, do 10 vjetët që punoi, kishte gjetur njerëz të tjerë që i kanë ndar, kishte ndar Ungjillin, ata kishin pranuar, kishte filluar një lëvizje, por ishin hapet të para, pastaj edhe kur vdiq ai e ka kaluar të tjerët pastaj. Edhe ai ishte themeltari, edhe për punën e themeltarit është shumë rëndësi, kalon shkrime, kalon mësime dhe botime që në kohën e komunistëve është zhdukur. Po, pra Gjerasimi la gjurmë, ndikoi edhe, po ishte njëri me guxim, apo jo? Ishte shumë i guximshëm në atë kohë. Qeveria ndalonte mësimin në gjuhën Shqipe, nuk donte që librat të botoheshin, ishte shumë vështirë të zhvilloj një aktivitet të tillë. Edhe në Korçë ku ishte kisha ortodokse greke, nuk kishte qef që ishte një protestant që predikoj në gjuhën Shqipe, prapë. Edhe ishin dy, qartë të them, organizata shumë të fuqishme që ai është përballuar. Edhe për të jetuar në Korçë, për të punuar siç punoi ai, kërkon shumë guxim. Edhe është bërë të paktën dy atentat ndaj jetës së Gjerasimit. Ndaj jetës së tij. Lidhur, domethënë, me këtë pjesë, pra me pjesën e guximit për të shpallur Ungjillin hapur. Do doja të kthehesha pak tek pjesa historike, referuar botimeve të Institutit për Studime Shqiptare Protestante. Ekzistojnë letërkëmbime midis misionarëve të huaj dhe shqiptarëve për të shpërndarë fjalën e shejt, pra Ungjillin, në gjuhën shqipe. Ju keni disa fakte të tilla letërkëmbime. Ku i keni gjetur? Ku arritet i gjenit nëpër arkiva të ndryshme?
Punën hullumtuese jashtë Shqipërisë është bërë për një kohë të gjatë tani nga anëtarët e institutit ku punojmë. Shumë material është gjetur në Stamboll, në shtëpinë biblike të Stambollit, që ishte shtëpia ku ishte drejtori i shoqërisë biblike për gjithë perëndorinë otomane. Dhe ishte një letër këmbim me qindra letra drejtuar Gjerasimit, edhe përgjigjet e Gjerasimit në letër ishin në thje me bashkë me me mira letra që ishin të pa njohur fare. Dhe historianet shqiptar s'kan marë edhe nuk kanë punuar me letrat atje. Pastaj është janë materiale që janë gjetur edhe në Greqi, në Angli, është arkivi i shoqërisë biblike, është tani në Universitetin e Cambridge-it. Edhe në Amerikë janë edhe arkiva atje lidhur me misionin amerikan në Ballkan, që prap flasim për 10 mijëra letra të panjohura këtu në Shqipëri që nuk janë përdorur përpara. Po, dhe ju kishit mundësi që shumë nga këto letra ti kishit pra, keni nxjerr fakte. Ne kemi nxjerr fakte se kur të shkruash historia, duhet shkruar në bazën e materialeve parësore që ke. Po. Ndoshta do ishte me interes të dinim, jo vetëm unë, por ata që po na ndjekin se a ishte qëllimi Gjerasim Qiriazit vetëm arsimi në gjuhën shqipe? Në një nga botimet tuaja monografisë Gjerasimit të 2017-s, dalin fakte të reja në dritë, ose a ka fakte që kundërshtojnë atë që shton më parë për vetë figurën e Gjerasim Qiriazit? Po, një problem me krijimin e libra historike në Shqipëri dhe shumë punë është bërë në kohën e komunizmit. Dhe gjatë kohës e komunizmit, ata kanë zgjedhur njerëzit në cilën ata do të shkruanin edhe të tjerët i kanë lënë në hije. Edhe në filim të mbas luftës së dytë botërore, Gjerasimi është lënë në hije me Cilin, sepse ai kishte lidhje me të huajt. Edhe puna e veprimtaria e tij ishte më tepër fetare se sa laike. Por në rreth viti 1960, një shoku i familjes Qiriazi, Skëndo Lurasi, që është i biri i Petronini Lurasit, që ka punuar bashkë me Gjerasimi, Skënderi i ka parë vuajtjet e familjes Qiriazi në vend. Janë trajtuar shumë keq nga qeveria mbas luftës. Dhe Skënderi donte të ndryshonte pozitën e qeverisë ndaj familjes, duke shkruar një biografi të Gjerasimit në mënyrë që ai del jo si fetar, jo si spioni të huajve, por ai del si një figurë që në kuadrat të komunizmit ai mund të kuptohet si një njeri i mirë dhe si një patriot i shquar. Po, por jam fshehur fakte ndaj tij. Jam fshehur fakte dhe un kam librin e Skënderit. Tani qëllimi i Skëndër Lurasit nuk ishte qëllimi keq. Ai donte të shpëtonte familjen, i vetmi mënyrë ishte të rishkruaj historinë edhe biografinë e tyre në mënyrë që ata mund të dalin në dritë prap. Po, të mbronte figurën e tij. Po. Por jo si fetar, edhe jo si një spion i të huajve. Domethënë kjo është një nga qëllimet që ai kishte, edhe problemi është që jeta e Gjerasimit edhe veprimtaria e tij del si besimi i Gjerasimit nuk ishte me rëndësi. Ai ishte në fakt nuk ishte besimtar, po vetëm tregonte misionarët të huaj që ishte besimtar sikur të fitonte ndihmën e tyre, por ai nuk ishte. Kështu del nga libri i. Po, edhe është një libër i cili vit është ky botim? 1962 del. 62. Pra është fshehur një pjesë e fakteve. Pastaj del një libër tjetër Motra Qiriazi, prapë me të njëjtin qëllim. Edhe deri disi fillon domethënë një ndryshim me qeverisë ndaj familjes dhe jeta edhe jetesa e tyre përmirësohet disi. Po. Duke qenë se jemi te kjo pjesë e këtyre fakteve, fakte që kanë qenë të fshehura por që tashmë kanë dalë në dridhje janë të vërteta. Ka shumë historianë në Shqipëri që janë duke diskutuar a duhet rishkruar historia e Shqipërisë. Çfarë mendimi keni për këtë? Po, unë mund të flas nga jeta e Gjerasimit, që kam bërë një punë hullumtuese, disa vjet kam punuar duke hullumtuar materiale.
Kur lidhet me jetën e Gjerasimit, kur shumicën e burimeve parësore janë jashtë shtetit, edhe ju nuk keni pasur mundësi që të lexoni, historianët e Shqipërisë, pa tjetër duhet rishikuar, duhet të bëjmë një punë hulumtimi, grumbullimi e materialeve, edhe duhet lexuar pastaj, duhet krasuar pastaj me mënyrën e të shkruar për shembull e librit të Skënderit. Libri i Skënder Lurazit është përmendur shumë, edhe është ka krijuar mendimet nga historianët shumë në Shqipëri për jetën e Gjerasim Qiriazit, pa lexuar materialin parësorë që ishte jashtë shtetit. Edhe për mua, në qoftë se në figurat të tjera ose çështjeve të tjera në historinë e Shqipërisë, në qoftë se ka material që është fshehur ose nuk është përdorur ose nuk ishte lejuar në kohën e komunizmit të shfrytëzohet, duhet inkuadrohet pastaj në studimet që bëhen. Pa. Edhe për mua, patjetër ka nevojë për një rishikim. Tani për punën e rishkrimit varet ndofta, por për jetën e Gjerasimit për shembull, patjetër kishte nevojë për një ripunim, se çfarë është qëllimi i jetës së tij. Në qoftë se një njeri thotë ai nuk ishte besimtar, del në është një gabim sipas burimeve të materialeve që janë që ai që Gjerasimi vetë ka shkruar. Pra ti mendon se këto fakte janë të rëndësishme të shtohen historisë? Patjetër. Duhet të kuptojmë të kaluarën për të kuptuar kush jemi edhe ku po shkojmë. Si mendon, sa e rëndësishme është veprimtaria e jetës, e figurës së Gjerasim Qiriazit për komunitetin ungjillor në Shqipëri? Në shumë kishe në botë kemi njerëz që janë shëmbulltorë për lëvizje të ndryshme protestante. John Wesley është njëri prej tyre, anglezët i kanë shumë, mësojnë shumë për jetën e tij. Në Amerikë, Dwight Moody mund të jetë një tjetër. Dhe janë figura që kanë jetuar në mënyrë shumë të qartë besimi. Tani, në Shqipëri, është shumë mirë që ju keni një shembull si ata që është një njeri që është një besimtar, besim i fortë, por ka jetuar në një kohë të vështirë, dhe ne mund të mendojmë që sot është një kohë e vështirë, si bëhemi besimtar, si të bëjmë. Edhe kur e shikojmë jetën e Gjerasimit, ai ishte një njeri që ka kuptuar rrethanat në kohën e tij. Edhe nuk e ka thënë, është shumë vështirë, unë do të bëj diçka tjetër, unë nuk do të merrem me besimin. Nuk është dorëzuar dhe ka vazhduar dhe ka gjetur rrugë, edhe pse ishte një kohë e vështirë, ka gjetur rrugë për të punuar, për të bekuar popullin e tij. Po. Edhe këtu për mua, kur besimtarët kanë dëshirë të bekojnë popullin në mënyrë praktike, për mua është një shembull që na duhet të kuptojmë një njerëz si Gjerasimi. Po. John, cili do të ishte një mesazh për rinin shqiptare, për të rinë dhe të rejat shqiptare në kuadër të figurës së Gjerasimit dhe të familjes Qiriazi? Po, kur jemi të rinë, ne duhet të vendosim për çfarë do të jetojmë. Për çfarë do të qohemi çdo ditë. Edhe prap një shembull e Gjerasimit është ai çdo ditë është çuar për të punuar bashkë me Zotin në punën që ishin bërë, edhe është një mënyrë jetese që është me ngazilim, me rreziqe, me përfitime ndofta jo nga ana e lekut, por ndofta për gjithmonë. Edhe Gjerasimi është një shembull prapë që na inkurajon që ia vlen të jetojmë në mënyrë të jemi si Krishti për popullin tonë. Po. John, unë kam një pyetje personale për ty, duke qënë se ti ke studuar për vite për figurën e Gjerasim Qiriazit. Ti vjen nga një vend tjetër edhe, ke qenë në Lëvizje edhe në Shqipëri edhe për te i kufive. Qëfar të shtyu që të studiosh për Gjerasim Qiriazin edhe sa mbreslën se ka qenë të këti zbulimi i kësaj figure dhe asaj qëfar ti ke studuar, fakteve që kënë zjerë për ta? Unë mora vesh për Gjerasimin fillimisht kur isha student në fakultetin e gjuhësisë në Prishtinë. Mm-hmm.
unë para 40 vjetësh kam lexuar një artikull për shqiptarët që thoshte që vendi është Shqipëria është vendi i parë ateist në botë. Edhe unë jam prekur shumë duke lexuar artikullin. Edhe ishte ndoshta 2 minuta lexim, po mbas leximit unë dija që Zoti kishte dëshirë për të bërë diçka për vendin edhe për popullin shqiptar, edhe unë jam kushtuar të dëshirë që prej vitin 1980. Dhe ti fillove studimet për këtë figurë? Jo, për gjerësimin mora vesh më vonë kur ishim në Kosovë, edhe një nga gjërat që është thënë gjatë kohën e komunizmit është që besimi është dëm për popullin, nuk është gjë e mirë. Njerëzit besimtar nuk janë mirë për popullin. Edhe doli që Gjerasimi ishte trajtuar edhe si një hero i popullit, por unë e dija që ai ishte edhe besimtar, sepse shkruante himne në gjuhën shqipe. Edhe më doli që ndoshta Gjerasimi është një shembull që mund të tregohet populli shqiptar, që mund të jesh edhe besimtar, po mund të jesh edhe një njeri që ndërton shoqërinë edhe bekon popullin e vet. Në të njëjtën kohë. Po, edhe ishte fillimi edhe pa ditur çfarë do të gjeja, unë kam filluar një punim hulumtimesh edhe doli shumë dokumenta që nuk e prita. Edhe ka pasurinë atë libër. Mund thuhet që kisha fat, por ishte ndoftë bekimin e Zotit duke kërkuar dhe kemi gjetur materiale edhe del një figurë tamam besimtar. Po, dhe jo i vetmi botim. Në fakt, Instituti për Studime Shqiptare Protestante kanë nxjerrë shumë votime. Unë ju përgëzoj për punën që ju keni bërë dhe po bëni vazhdimisht. Shumë faleminderit. Për të nxjerrë në dritë të vërtetë lidhur me besimin e krishterë në Shqipëri. Faleminderit shumë. Kënaqësi Gjon, faleminderit, shumë suksese. Dëshiroj të mbyll të intervist me një thënje të predikuesit edhe rilindësit shqiptar Gjerasim Qiriazi, kur të mos pandejmë se vetëm dituria do të cilë mirësi në botë, pa e bashkuar me ungjillin që mund të ndriçojë jo vetëm mendjen, por edhe shpirtin e njerëzit. Rikthehemi pas pak.